Maqedonia sërish e jotja, është motu e fushatës parlamentare të vëmëro dhe pëmënes dhe koalicionit. Kjo parti ka promovuar kandidatet për deputet, kurse në fjalimin e ti, kreo Rysian Mitzkovski, ta se Maqedonia po galon ditët më të vështira që nga kryimi saj. Nuk jemi në uthkryqë, por kësaj radhe padushim shteti ka hyrë në drejtim të gabuar dhe duhet të akthejmë e ti takoj popullit. Duhet të jemi, përshka se këto zgjedi janë ora e fundi që të fitoj njërzit e duhur, të fitoj arsueja dhe shpresa për të ripërtrirë Macedonin, dhe për këtë shkak, them se nuk kemi hapsir që të mos synojmë dhe të luftojmë për qëlime dhe vlera më të larta. Tha Christian Mitzkovski, kryetari vëmëro dhe pëmënez. Gjetë fjalimit Mitzkovski i dërgojë mesashe dhe bashkimi demokratik për integrim. BDI është faktori politikë dhe jo veç se në nështroj lësë dëmën dhe e bëri vegel në duartë e saj, por bëri dhe bdi e shtetit. Ata njëzet vite fute në gjatë të gjithë të ndryshimit të pushtetit dhe askush nuk është të përgjigjur para ligjit. Dhe gjithëherë kur i thonë gjërat ashtu si që janë, ata do të nisin të flasin për tema etnike. Unë nuk jam kunder as një populli, unë jam kunder shkatrimit të Macedonis, tha Hristian Mitkovski, kryetari vëmëro dhe pëmënë Mitskovski gjatë fjalimi të ti tha se vëmëro dhe pëmëneja është në prak të fitore së madhe dhe se kjo fitore varet nga se cili njëri. A ju bëri thjeri e qytetarve që masovikisht të dali në votime për të nëzirë vendin nga kriza ku është futur.